Çështja e luftës në veri të Izraelit është vetëm çështje ditësh ose javësh. Sa i përket përgjigjes iraniane ndaj sulmit në konsulatën e saj nga Izraeli në Damask, kishim bëjmë me 170 dron të dërguar, 120 raketa balistike dhe dikun afër 30 raketa kruz. Spaku nga informatat të cilat qarkullojnë është se është sulmuar në afërsi të reaktorit Dejmune. Ju e dini mirë se ku ndodhet, sepse keni jetuar në atë pjesë. Dhe gjithashtu tri baza ushtarake, Harmun, Ramun dhe Nebatin. Pra Nebatin llogaritet një prej bazave ushtarake më të mëdha të aviacionit Izraelit. Por edhe në përgjigjen e sulmit Izraelit ishte sa ajo krye në qytetin Isfahan. Pra Isfahan përmban 4 prej bazave më të mëdha iraniane dhe gjithashtu aty është edhe impianti kryesor i programit bërthamor iranian. A ishte kjo një mesazh nga të dyja palët, qoftë Irani drejt Izraelit dhe Izraelit drejt Iranit, se ne, kur të dojmë, mundemi që të Irani ka dhënë tre mesazhe. I ka dhënë një mesazh Izraelit. I ka dhënë më sulmë më konsulatat e ambasadat e mija, sepse unë mund të të sulmën çdo moment. Dhe po ta bëj me provë këtë gjë. I ka dhënë një mesazh perëndimorëve. Duke thënë, ta mbyllim çështjen e marrëveshjes për energjinë bërthamore, sepse ne tashmë e kemi prodhuar atë, kemi dhe kapacitetin ushtarak dhe nëse ju keni hall të mbroni Izraelin, ne mund të veprojmë çfarë do lloj moment. Pra, duhet ulemi negociata për të bërë këtë gjë. Dhe i ka dhënë një mesazh arabëve për shkak të negociatave që bëhen në Kairo. Nuk ka negociata me Izraelin pa Iranin. Kjo ka qenë mesazhi. Izraeli ndërkohë ka dhënë një mesazh tjetër. Unë mund të të zgjesoj ty. Flitej për marrjen pjesë tre aeroplanëve F-35 në Kosovë. Unë mund të zgjesoj ty në çfarë do lloj momenti. Pra, leadershipin iranian. Unë mund të zgjesoj edhe kapacitetet bërthamore. Por unë nuk do të bëj luftë. Si duket me kash po përfundon, po krijohet një lloj paqe ndërmjet Iranit dhe Izraelit apo jo? E para një herë unë ta thash që Irani nuk ka interes për të bërë paqe me Izraelin. Por të dyja palët nuk kanë interes që të krijohet shteti i pavarur i Palestinës. Kështu që tensionet do jetë larta, lufta do vazhdojë e vetmja gjë që ata dëshmangin do jetë lufta ball për ball.